Parku Arkeologika Antigoneja Andrianopol ka patur nje curi pozitive sa i takon numri të vizitorve në këtë sezon. Janë të shumë turistët që zgjedhin të vizitojnë këtë qytet antik, dër më të mëdhejt në teritorin e Shqipëris. Ata thonë se janë njohur me historin e këti parku dhe se është shumë interesante vizita në të. It's the first time, yeah. Ne jemi nga Gjermania. është hera e parë që vim në Gjirokastër dhe hera e parë që vizitojmë parkun e Antigones. Ka një histori të veçantë ndaj e zgjodhëm ta vizitojmë. Nga afër është më interesante se në fotografi që kishim parë në internet. Ja vlen ta vizitosh, do e sugjeroj dhe të miqtë mi. What Arkitektura e parkut na ka pëlqyer shumë, veçanërisht historia e saj. Ai ka një pamje mbreslënse, E kemi vizitua këtë herë dhe do të rikëthejemi me miqë tamë për sëri, pasi është një park shumë interesant me historitë të veçantë. are other parks which are more interesting. Në krasime një vit më parë, numri turistve në këtë park arkeologik është rritur me rreth 20%. Në kjo se bëjmë një analizë krasuar me një vit më parë, në parkun arkeologik Antigone e vizitorët po thuaj se janë ka një rritje 15 deri në 20%. Këta janë vizitorë që vinë nga Evropa, që në rolë si të mos nga Franca, Gjermania, Spanja, por dhe nga Italia dhe shtetet përreth. Dominanca është vizitorëve të huaj, ka dhe vizitorë shqiptar, por ata po thuaj se vinë nga muaj kjershorë dhe në vazhdim. është ambient, park që e pëlqenjë shumë, qoftë për pamjen, qoftë për uh, historin që ka, arkitekturin që ka. Biletat varion që të shiten, ka raste që më thënë mund të vinë edhe 50 apo 100 ditën, në janë shumë. Antigonea është vend banimi më i rëndësishëm antiki i luginës së drinos.